i kam thënë vetëm një koment atë natë që historia po përsëritet për shkak se më duket film i shëmtuar dhe i pa. Kujt dhe kujt? Donaldi dhe Beatrixës. Shali dhe ka kjo histori? Më duket sikur historia po përsëritet dhe ti po lëndon një vaj. Shali dhe ka kjo histori? Pra ne kam thënë atë. Tash Romeos, pse shëshove ka shpirit mërdhën e Merionën që ta një akuzë shumë të rëndë për të blajnë, e i kse i pyrim ju së përdrofë. Nuk dua. Ti shëllidur Merionën se sa me hejtë. Oj, dio! Qërë të me dime! Në të senë si mardhën e do ju shifësha më shumë bashkë, me që ka problemi këtu? Dhe që ti trishë të dy, u hodhëm si gjela. Pse? Se unë, kur nuk kam gjë dhe nuk më shkon gjë në përmënd, letë me hedin shashka dhe bomba sa të duan, unë nuk reagoj. Mos valë, kanë një farë drejta, po? Romeo dhe shkon dhe më shumë i lidhëm me Eriola, dhe ishte më realë. Këshu janë edhe hipoteza. Wow, këto të rria që kanë dhe idiotit këshu. E një tip nuk i plasë fare. Në që është kjo dashuria e madhe, edhe në që kanë të zjarin e madhe, dhe ku ka dashuri, mësa ti unë s'ka gjelozi, ha? Sa gotë që asë ti se di, nuk e di, nuk e di sa të ishe mërzit në ti. I di mardhënje, nuk e di, kamën me të bërë. Po e di, figëri se di si ke mardhënje, da e pa këtyria. Pash tension të Eriola dhe fat lutem mos se diskutom, duhet parë pa kjo gjëja. Ti për herë të Romeo e ke një gjithë që... Do me dik pëse e bëjt, pëse e pëse. Dhe mos më thuaj se kejta i qerat nga jashtë, se kjo së është përgjigja. Ju s'ka një një jashtë në Romeo në një fëtu. Jashtë në t'jemi pa në top me Rolando në punë, kaq. Unë, Romeo, ndryshë nga Meritoni, se ti më bërë... Ja, ta një edhe të pëse më bërë në kesh. Ti po fëtë me muaj. Unë i kam thënë Eriolës, shumë komë për para. Pse nuk je lidhur ti me Romeo në fillim? Ti më duket një vajzë që i përshtate shumë tipit të vajzave që mund të pëlqejë Romeo. Ta jabë ku gjeqe duhe pa jetë është, më tu të shkërqen syt me të onë që qenë. Ata kam thënë. Qa du me thënë? Ata kam thënë, që të si ka? Po, dhe da i dini qa deti jeni tu ju futë se jeni me kamera, oj unë. Unë mendoj që Romeo e ka pasur fiksim, të Eriola. Dhe në bires në të gjithë qëndrimi këtu e në dytë, kam parë sa situata që ka përmentuar një të eresi në një tjetëri, të qeshur atë Eriolës ku ja throj, afer. Duket e shëmtuar se kam pasu në përkëmb në përtop, se nga pasaj në përkëmb mund në përtop, duhet të vinim Big Brother për me pa njëri tjetërin, jo, nuk jemi impresionuar nga unë fare nga i, asaj nga unë. Po me realizoj që është fiksim për të tërheq finale, a e ke gjanë si gotë dhe do të amarësh me vete, kam të drejtën time. Se duhet të më marim, shkoj vetë! Shkoj vetë! Duket si e lëna i vërë. Troza i thot Gracianës, e bërë një lediona. Dhe unë i them Eriolës. Do ndroni krevatat me Gracianën? I thash Eriolës, do ndrosh krevatin ti apo jo? Do ndrosh krevatin me Gracianën? Qalli keti? Që i thot do ndrosh krevatin? Do ndrosh krevatin me Gracianën apo jo? Do diskutu krevatin me Eriolës dhe shi? Je larë shumë. Po qa ka e që i përmen krevatin? Së kumë të? Jam bemar, kam familje jalë, kam la! Jam ca gjera për te i lojës ku tuet stop! Stop, mos shkon ato limita, stop! Ajo, ajo vdes për Romeon. O, maron për Romeon. Ta kam thënë tre herë deri më sot. Që që janë? Që ti vdes për Romeon. Po, o, ignorante. Eriola ka qenë pjesë një formati ku kishte shkuar për të lidhur dhe për të dashuruar me disa djem që ishën pjesë e shows, kështu që nuk ka pse ofendohet se nuk është se kanë ndonjë lidhje jashtë apo ndonjë gjë që mund të ofendohet. E di për çfarë don Eriola? Do të ta plas bombën këtu tash. Do të të hedh në erë. Moment kur ka fjalën. Do të të hedh në erë. Who's it?